Y me falta el carril, si tiene que hacer el dieto en el pueblo de los camionitos, para que pastroen. Me pongo el boil, como se viene de gorda. Y es bueno para el menderuz. Pero nos me agarró y se vino ahí, que el jarrón no está ni el buque por mí. Pas sakrificën e shqiptarëve, fillimisht burgoseve, rroje, maltretimve, vrasjeve në prej shoshtrinë jugoslave, e lindja UÇK-s, e ademja shohet e gajet për vitit e mira, mira dhe dëshmorëve, edhe falë di më sa në rritë, sot jemi tria. Do ku shkruhet e thuhet një popull që harron historinë për sëritës, vetëm ata që i kanë mbrin ato kohën e kupimit e vujtjeve e luftës, veç budoll më konë fort, se e din ku kem qenë e ku kem arrit. Sot jem shtet. Se të dini stogu veteranit i shkon, ja ka zanat për flamura, ka ndru qindra flamura në për lapidarët e shmurve. Dhe Muhammed Kuka, për ndryshe Muhammed Kuka, di 15 vite ka jetu në Amerikë, kalon Amerikën ka orë Kosovë. Ashtë edhe vla dëshmori Sulejman Kukës, ki rëndë dëshmorën pikërisht në 9 prill 1999 Kaçanikë. I kërish që lidhët edhe me beteje në koshore, styre në kopirit. Dhe ja, këto një momentet e policia bashkë me një njësi. Primet e jashtë afon të shtetëve të pashtumit të Amerikës me alja
që kanë bërë për, jo vetëm kash mirë, po para luftës, para shumë para luftës, shumë para luftës, gjatë luftës edhe pas luftës për mbrojtjen e qenies nacionale shqiptare, për krijimin e shtetit të Kosovës, për krijimin e institucioneve të Kosovës, për avancimin e institucioneve, edhe sigurisë, tashmëve të rregullave, edhe çdo formë tjetër. Mirë, po njëkohësisht falenderojmë dhe i tregojmë për punën e amerikanëve në rajonin, sepse vëmë lush një nujna njërë të zbrejt, njërë të lirë, dhe e të shtu patër korikus, në këtë një të një të këtë gjë. Unë edhe shumë bashkë të pasmina, patër korikus në lëvarishë në njështë të tjetë në të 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 e kemi 20 vjetor të primit pa ndërprerje, edhe kohë pandemie, kur e tërë rusë që të mësorë, ka përshur, ne kemi zhullu aktivitet. Në këtyre ditëve, kemi shpërda shumë të padosit, shumë venja, tina, shumë kartolina, shumë të mëjtë, edhe vërata dhe vërata të rrështë, në këtë mjërë kemi dashë në vizu, bashkë këtarët, aktivistë, se pati kandër, edhe me të rëgumë formë të drejtë dhe respektë në përshkëtë të bashkëmët. Urime Amerikë, urime bashkëmë bashkëtanë, në shkëtë të bashkëmët të Amerikë, që i finë shkëtë të bashkëmët Amerikanë. Urime gjithë qëmëtarë dhe anikëm gjobit që e dojnë Amerikën edhe që e shojnë shpresë për realizimin e interesër e tyjtë mjërëtore, kompare dhe politike. Zote me të kohë, që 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 që